I dërguar i posaçëm amerikan për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, tha se Shtetet e Bashkuara e mbështesin nismën Ballkani i Hapur, duke nënvizuar se çdo nism duhet të përfshijë të gjithë shtetet e Ballkanit Perëndimor në nivel të njëjtë. Përmes një video mesazhi gjatë takimit të kësaj nisme që po mbahet në Ohër të Maqedonisë së Veriut, Escobar tha se Shtetet e Bashkuara e shohin rajonin nga prizmi i shekullit të 21 dhe jo nga problemet e shekullit të 20. Ky nuk është një projekt politik, por një projekt shumë i rëndësishëm ekonomik, dhe është me rëndësi që të mbetet projekt ekonomik në mënyrë që të përqendrohet në krijimin e mundësive për njerëzit e rajonit dhe të keni përkrahjen më të madhe, tha mes të tjerash Escobar. Takimi të udhëheqësve të Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut, që janë dhe themeluesit e nismës, u janë bashkuar në cilësinë e vëzhguesve kryeministri Mali të Zi dhe kryesuesi i Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës. Kosova ka refuzuar ftesën për t'u bashkuar nismës. Kryeministri Rama tha se lufta në Ukrainë e bën Ballkanin e Hapur një domosdoshmëri edhe më të madhe. Ballkani i Hapur, tha ai, nuk është i Serbisë, siç dëgjojmë këtyre ditëve, por i të gjithë njerëzve që jetojnë këtu. Është i fermerëve shqiptar. Sa më shumë të afrohemi, aq më shumë zgjidhim problemet dhe armiqësitë. Aq më shumë kemi mundësi të zgjidhim edhe problemin mes Kosovës dhe Serbisë, tha Rama duke komentuar debatet që nxiti deklarata e ministrit të jashtëm rus Sergei Lavrov, i cili e cilësoi Ballkanin e Hapur nismë të Beogradit. Kosova refuzon të bashkohet nismës në radhë të parë për shkak të qasjes së Serbisë, e cila nuk e njeh pavarësinë e saj, por dhe që të mos bëhet pjesë e nismave që synojnë zëvendësimin e proceseve integruese europiane. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se Ballkani i Hapur sjell përfitime për të gjitha vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor dhe se kjo iniciativë nuk e zëvendëson integrimin në Bashkimin Evropian, por është një nismë e veçantë e popujve ballkanik. Në Horë u nënshkruan 4 marrëveshje të bashkëpunimit për luftën kundër evazionit fiskal, njohjen e diplomave të arsimit lart, bashkëpunimin kulturor dhe bashkëpunimin në fushën e turizmit. Nisma, sipas organizatorëve të saj, synon vendosjen e lirisë së lëvizjes së njerëzve, mallrave, kapitalit dhe shërbimeve në rajon.